Pas situatave të rëmushme në godinën e Partisë Social-Demokrate, ku përmbarimi dhe policia e shtetit u përplasën për dy javë resht, situata këtë radhë u paraqit e qetë. Palët ishin aty, por vetëm sa deklaruan qëndrimet e tyre. Kryetari i Partisë Social-Demokrate Skënder Gjinushi është shprehur se urdhri i ekzekutimit nuk ekziston më, pasi ministra Eglantina Gjermeni në datë 13 nëntor ka vendosur ta shfuqizojë. Titulli ekzekutiv është i pavlefshëm, është shpallur i till dije na ministria e linjës, pra dhe një titull absolutisht i pavlefshëm kuptohet që është nyl dhe i pasbatushëm. Gjithë këtë katra ure ka bërë një ish drejtor, pra drejtor i entit kontar të banesave, i cili është kallëzuar prej nesh dhe pran organeve të prokurorisë, sepse ka shpërdoruar detyrën, duke futur në mënyrë të rreme Partinë Social-Demokrate si familje të pastre. Ndërsa avokati i pronarëve që pretendon Godinën, shprehet se ka një vendim gjykate të formës së prerë që detyron PSD-n të liroj Godinën. Ministria po merr kompetencat të një fushë që si takon fare. Na vjen keq për këtë ministre, sepse e shikoj që edhe konsulenca e saj juridike, jo që është e varfër, por nuk kupton vetëm një gjë që ka një vendim të formës prerë gjykatës, që e urdhëron entin e banesave të kryej se s'bën këto veprime. Dita e sotme kaloi pa konfrontime mes palëve, pasi përmbaruesit privat edhe pse kishin deklaruar se do të ishin çdo të premte para selisë së Partisë Social-Demokrate, këtë radhë nuk kanë qenë aty.